Policia italiane ka vënë në pranga një 40 vjeçar shqiptar të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana dhe më pas e ka ekstraduar ato drejt Shqipërisë. Sipas policisë, Besnik Lamçia, 40 vjeç, është arrestuar për llogaritë të shtetit shqiptar nga Interpol Roma, pasi mbi të rëndojnë disa akuza për vepra penale. 40 vjeçari, i cili është dënuar nga gjykata e shkallës së parë Tiranë me 25 vite heqje lirie, akuzohet për veprat penale: vrasja me paramendim, kryer në bashkëpunim, vjedhja me armë, kryer në bashkëpunim, dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Lamçi akuzohet për një ngjarje të ndodhur 22 vite më parë, përkatësisht më 27 qershor 2000, pasi në vendin e quajtur Magazinat e Tregtisë, në rrugën Sirikodra, në bashkëpunim me shtetasin EÇ, ka vrarë me armë zjarri shtetasin GU. 40 vjeçari pritet të vuajë dënimin në Shqipëri.